Pleqt nuk kanë konë budallë që i kanë thonë me shokin do të me hangër shumë kryp, një thes kryp ani me pas shok. E kum taku rastisht në spital një herë, na shku për një kontrolle, sot me 300-400 euro, a mund me rrnu një i ri me kushtet sodit, me familje, me. Po, ushtri, jem konë në ushtri serbe. Në cilin vend jem konë? Jem konë në Smederevë edhe në Sombor, në dy vene. Sa vjet, sa muj? 15 muj. Qysh ke kalu? Po mirë, o konë një farë kohe, ka 74-5 të ena më konë në ushtar, o konë një farë kohe për neve pak me e lira, po më kupton, që të 10 vjetë na i kena pos që atëherë. Mirë o konë atëherë. Ke pa naj shok shqiptar atje kur je shku? Po, kom pas shumë. A të kanë hup kontaktet me ta baca, a i ke majt kontaktet? Vallaj, do i kom majtë, do ju, do disa kanë vdeke. Do janë të lartë, veç disa po. A ki naj shok që i ke pas, që thojnë shok për krye kreje atje, po tani kur jeni kthy këtu ma ju kanë hup kontaktet, s'keni mujt kur me ra në kontakt? Vallaj, unë më ka ra një rast, o konë jonës të Biliqit atje, pe ushtrisë shumë shok e kum pas edhe aj mirë, po s'kena pas kontakte. Qysh, a ja mon me emnin? Po. Qysh e ka pas? Sabit. E mbi emnin? Sfarë që thërk. Në qoftë se e. Jo, e kum taku, jo, e kum taku. E kum taku rastisht në spital një herë, na shku për një kontrolle, mas 4 kusur vjetë. Qysh e njofte? Vallaj mu, si pak si në figur, pak ashtu e të bollafane e knej, ishëm si nga të ulla, po dhe, edhe për veti ka je, po dhe qështu, po dhe më thash, e kum po bërë njëra, më si e tha ti, edhe unë më si e ti, tani më njëherë na shkoj menja dyve, u kapëm ngrëp edhe. A i kujtoj që kohë të vjetra? Po, najtëm që aty një gjysura, një orë, mirë. Bac, këtë një herë, për shembull, shoshnin ju e keni pas të shnosh e mirë. Shoshnia e ditëve të sotme, a është sikur e juvja këtë një herë që e keni pas? Qyre, shoshnia, pleqt nuk kanë konë budallë që i kanë thonë me shokin do të me hangër shumë kryp, një thes kryp ani me pas shok. Sot, si të ka njeri, si të del që aty, thot, e kam shok, thot, ato, po rrallën shok, thot, që mund me asi tamon që shok me konë, shtira me gjithë, ma shtirë. Se sot shok ka ja me interes, ja ka me do sene, të njëherë në desh dhe shok që në konë shok. Tash krejt për interes, a? Për interes. Shumica janë, nuk po thëmë bash krejt. Ka në ashtë një, me të vërtet, shumica janë për interes. Pse në ditë sotme nuk po respektohet fjala e djetrit, si kur të njëherë ju që keni respektu? Po nuk e di, tash, po din krejt ma shumë. Nuk e di. Me pas mundësi ti me ndryshu diçka, me bo ma mirë, çka kishe bo? Po, nuk po di shka me ndryshu unë, veç unë të kallëzova, të njerë veç respektimi, se për kushtet që tash janë këtë më të mira, tash kem njerëz shkollume, njerëz me lloj-lloj fakulteti, lloj-lloj doktorate, po respektimi o pak i vogël. Interesi i madh. Për rinin që po ikun e po shkojnë jashtë, qa po ta merr menja? Apo dhimen, apo të vjen keq? Po qysh nuk vjen keq, se tash rinia njënë nënë nuk ka mirë që po dalin. Dytën, tjetrën nënë është sot me 300-400 euro, a mund me rrnu një i ri me kushtet sodit, me familje, me shtëpi, me mojt. Një rrymë, 100 e kusur euro të kushton, veç e para punë. Tjerat mos himo, s'kan qare. Këto desht ma herët m'ja nis, m'ja plotsu kushtet. Po ka dikush që janë fajtor, i ka kushtet në shtatë mira, e ka dhe punën këtu, po shumica janë që nuk kanë mundësi, nuk kanë mundësi shka me.